Përshëndetje shikues të dashur të emisionit të nxehtë, jemi me blogun e parë për këtë sezon të verës, me mua Lindën edhe Vlerën. Kemi ardhë në fshatin kolegj, deri tash ju kemi shoqëru me disa pamje të këti fshatje, po besoj që veç e keni kuptu që jemi këto, po Vlerë, apo ju të rëgën shikuzve çka do që din informacion rreth këti fshati, që mi paralajmëru pak, edhe çka kemi me bëa pastaj në këtë fshat. Jemi në fshatin kolegj, jo shumë largë në krye qytetit me pan të drejten, ku përveç një pamje të mrekullueshme që ta dhuron natyra edhe mundësohet prej numit të vogël të banorëve që nuk ka shumë shtëpia të ndërtuara, kemi ardhur këtu se dim që ka njerëz tepër shumë mikrica, edhe tepër njerëz dashur edhe sa herë kemi ardhur në kolegj me vë histori të tjera, ata janë kanë gjithmonë gatshëm na hap deri në shtëpi, na ofru çaj, ushqim e peshohen. Apo tregon edhe sot bujare dhe ke gjejmë ti kanë këtu. Për ndryshe për mua është hera e parë që po vim fshatin kolegj, dia ju tregova më herët se dia e dena dhe edhe Vlera, po hera e parë që po vi në fshatin kolegj, edhe kemi me gjiru shumë sane. Thjesht kemi me kalu një ditë shumë të bukur, edhe është verë tash, është moti shumë i mirë, kështu që zgjidhja normalisht është koliqe edhe kemi përzgjedh fshatin e parë në të cilin kemi me bë vlog për gjatë këtij sezoni verore dhe emisionin zet. Për ndryshe, Vlera ka bo një historie ma herët në kolegj edhe pas ka një kontakt që mundet me na bo kështo muhabet pak gjatë këtyne orve që kemi menajt në kolegj, po e thirëm kën. Zotin Enver është një zotni që merret me punimin e lahutave, violinave, qifteliave. Di që është shumë adretar edhe di që është për një familje artistës se knojnë krejt bashk edhe ma... Mirë pratë në shta. Më ka thonë që nëse jam në shpe, sahet jam këtu të vini që ka dhe në hapur, kështë për provojnë, a inshallah nuk është në shpe. Fate, inshallah. Hajde për provojnë, apo e dhe për kita ta që thonë, jenë marrë vesh. Kështë për të që tash. Alo, zotë e më verë. Jam Vlera, gazetare prej të vene, apo mje, apo të kujtohna? Zotë e më verë, apo të pëngojna diqka? Apo, okej, se i në ardhë me një kolege këtu në kolegjin, ato e bujnë histori, e tha mos jenë në shpe marrë me të vizitu pak. Po, vëlla në kolegj. Jemi të pak shaja ku shkru në ato e kolegj, jemi këtu në anën e djathë. Po? U bo apelajme në shoqën e sa ma jatë nëjë numër të saj? Veç të shkruj nga numër, veç të mani telefon të jetë. Jo, jo, jena në ardhë me në që atë bashkë në fejës jemi. Apo min? Alo? Së pojnë valtë. Po pojnë valtë, ta më në përmandë. A ma thu... E, okej, apo ma thu numërin se që e morëm një telefon. Du të rejmë verë, është u ardhë, dhe pëse është në punë, ka gjithë një zhjive edhe po vjenë. Së po në lenë vetë, kështë që isha Allah edhe... Dhe presim të minuta. Do uja dhe shka me në qitë se dekëm, jena ardhë të papërgatitun. A kena uj me veti? Jo. Patë me ble të ki. Unë kam, po në zëj, se huan më të, nga pas më bëllë bëstën. Ku ku bre, i shala ka bëstën, i shala ka bëstën. Ajne mirë, që shje? A gjenë verë nuk u vënu heq, erdë për 10 minuta o ardë deri këto, edhe tash po këshyrum që shpo nga preta gjenë verës edhe pse Vlera nga të regoj ma erët. Për shëndetje! Mirë se ju gjatë, më falim dhe rritë shumë. E dhe që në po dalë pra qëto Vlera po dalë anena. Ashtë fillim e shfajmë dhe rritë shumë që po nga preta shtëpin të andë Vlera nga ka të regu që e ke pritë edhe një hera po jo.
Edhe ja ke bën një dhurat. E kam ashtë princip e kam sa emision që u bën. Kur gjë më shfaqa bo, ka një dhurat që akum bën gjë. Ka një qiftelia. Një qifteli që në rëmë. Vera e ka meritu si më ka bën emision. A ishë më shku që tash me pa ka dalë dhuratën, po, po kena qef se vlera, më tregaj mra pa kamerat që te edhe këna. Njëri kom kënu, po ta se përvojmë edhe në plesni. A të provojnë edhe njerë me neve, hajde po shkojmë pra. Cële është qiftelia Vlerës? E, Vlerës e kom bo që të dharat. Është druponja, edhe është ko që qiftelia mira, po, më të nëjë po nëjë të mira, po, kje merita diska dhe matë mirë qiftelit. Matë veçanta. O kom kë një shablon në kom që po nëjëshin të qiftelia të Shqipnisë për para, e kom më në ato hale, e qiftelia ka dole mirë, isha dhe veç e këzën Vlerë. Femija, a thon pse na vrasin, po na i djegu në shpijat. A thon pse na vrasin, po na i djegu në shpijat. Nonaçka pa i thete, këta i kena hason, pëllot që dymi vjet. Këta i kena hason, pëllot që dymi vjet. A i këndoj nëjëherë kështu si pasion? Po, kërë isha në gërbet, po. Dhe ju më ndërpej, kajtë, po, ka bo puna vaki, 5-6 muj, 1 vjetë, ju më lërgu pisaj. Po, tani, ma shumë, shkeshan vjelin. Shkeshan vjelin, po, që me thonë për lo, kajtë, nuk e lo. Sa vite ke jetu në grubete, përmende dhe grubetin, sa vite? Në në mëjtë, një, ofë 20 vite, vi kom hupë në për shtetet e Evropës gjithë konë. Edhe apet se apet ma mirë se këtu se gjithë e kërkon. U këtheva, i lash, ka i të jeva këtu. Të shma nuk i kera asë një. Jo, se këtë mirët e botës në pas atje, këtu vendindja tjetër sen. Vendindja tjetër sen, dhe atje nuk e kisha këtë fatë cungu me mengele, me cakot në qitelija, me këtu i punëve dhe sen, punë qatë pilqen, a që du të me punu edhe diçka që s'pilqen, që e pot a pot e në që shumë ka hje guri, pi dore shumë ka hje njët. Pi që u këtheva pi aqe, thash druni, thash druni më ka, po të mija e në këtë dy zanate, mjeshtër i guri, të mjeshtër i druni, të mjesht. E për fshatin kolet, që a kemi ndu ndoshta me dalë në qytet edhe me lanë këtë fshat? Unë e kom linë qytet. Në beshte nëmë të kom linë, pithojnë tash kodra e trima, atje. Po, në 72-të një nadalë këtë, ma që e kom krypi në dhe, në klasë të që marrë dhe. Po, që thëtë një parë fjallë, ndalë shanë qytetë, ma më zdalë shanë. Në koma qytetë për kohën të në fikim dhe vite, të është ajri ma e mirë, jeta me e mirë,
tona janë matë mira dhe besa edhe më këthin që të anon më se dhe kushtet i kem këtë gjë matë mira se një pjesë në qitete, pësa me lakë mua. Edhe këtu ata ka blëvikat internetat i kem kejtë. Dhe përpoja kanë botër për Prishtinë se s'kena pas interneta këtë, këta rinja. Po jo, më të ashtë të nëmë, që të taj kemë dhe këtë. Unë e qapi duhan, me jetu në qitetë, unë ma shumë se tre mujë s'kisha mujtë me jetu, me bu me jetu më tje, po këtu, ajri shumë i pasër, edhe të ashtë natyra të e për e mirë. A shumë e për duhani, na? Po tri pa që taj kam startë kështë. Se ka të shumë. Po ja, ta ma nështë, për një duhan zi, se që, një që neri këmë bo, kër e këshëm këtë maska që i bojtëm një 2-3 vjetë, sa në lanë me bojtë maska të dhe, e thashtë fëna hikon kur, po, u dufkëm me vërtetu vetën maskina i simptoma në i farë Covidit. E këmë bo, do farë test e këmë bo, më thejshin asë se kja se ke paskër. Dhe pa në ndërë i dohonën për që ta. Dohonën. Me bu me orë të na, më që përshena i bagën ljupëja, që përshena i gljatë shpullja, a rëka i që kur prishtë në alijen, a bo, të na i bdejme dhe na këto. Që kur me konë që tybe, asë mojnë asë të pullja, asë kërë gjese, nuk kokush. Sa qaja i pëndit, se vlera nga të rëgaj që pëndë shumë. Allohë një gjikëm. Une, që në pun pihet ma shumë se, është halen me e nalë, se që tuk jena në nalësia, është me e nalë, ku me ditë pe lypatë, po në minimumi për 7-ve, në 10, nuk e lëshej. 10 qaj e kam në kap qalë, në garantumë, 10 e kam dhek, e ndarkë, ndoshin me më qitëse, po për i tërën ka herë me qitë qaj, apetim, e po më qitë edhe ndarkë fi. Ishtë 20 e diçka po të bëha, no? Ja, pa 20 nuk e lëshej, edhe bëha ki 25, aja është e garantume, qaj në dohonin që të dyja i kam. Në kovës na jemë shqiptar, na e bojmë kështë mjerimin e skamjen e gazepin e na jemë të mësumë, se neve na ka nëmë dikush mësë me pos një gjendje sociale që shë kanë Evropa, e që mund është me një pokë më jore, me jetu me tëna, me pushime me tëna, po të na duhet me logarit e blenë procentin, e blenë të bukë, bo dhe përdojnë së po me të kanë duhet me tani, java e parë, e ki rrugën tonë, ta është tri javë duhet me hi bërës, tani që është shkënë senë, se të na kanë qepë si shtove. E kush na ka nëmë, kush pëthu që na ka nëmë? E valohi me na nëmë dikush, na kështë lëshu, po e kena nëmë vetën. Mas e kena në mbetën, i loqës në delë kërkon. Këtëri sa të këta që po hanë në mje veti këta të majtë. Këta ka në mbetën. Po provoj pak, po nuk di, dhe më nuk se jam njëri në që për tim, po nësë. Dhe më s'kesh. Okay. Po, për i më mësu shumë shpejt. Po, ka më mësu. A që ka zhëtite? Po, a për bëndu, që e më provëna, Linda sa, Linda o që e më po eksperimente. Jo, s'di, on edhe ma hec, s'di, veç fajt. E qatë, ku duhet? Që të vjen gjithë, a ma silësh ka silësh që të e kimon. A, oke. Mirë është, a? Po që të mirë. Kakosh nuk ka lindi mësëm. Kajtë kini më mësëm. Që ka lindi mësëm. Që ka lindi mësëm. Se asune bile një bobi jemi se tha dikush e ka me të lime, se kum pas me të lime hec, po e kum pësu vet. Po të nëzik a frima. Qëk, rujo, ik. Domate, spica... Të rongëj, të të skosha qdo. Për shëndetit të... U ka pik. Spik jo për është avull. Për shkak që po dojna me pa për një me. Ma, dhe i ma, për një me, ma. Unë e tranona për shëndet. Hajde këtë. Hajde. Ta Linda.
Nëse që jam në shumë në zonë për nga direkt.